Miqtë Rreze Dielli, vazhdojmë të jemi sërish së bashku, ndërkohë që në këtë minutazh do të përqendrohemi tek një problem sa shëndetësoraj dhe psikologjik. Do të flasim për fëmijët autik. Kemi realizuar një intervistë me Lira Gjikën, e cila është një personazh e cili do të na mësoj më tepër rreth mënyrës së duhur të sjellurit me fëmijët autik. E ndjekim bashkë. Autizmi është paftësi zhvilluese e përjetshme, e cila ndikon në mënyrën se si personi komunikon dhe si sillet me njerëzit rreth tyre. Fëmijët dhe të rriturit me autizëm kanë vështirësi të kenë afërsime të tjerët në mënyrë të thjeshtë. Në përgjithësi, njerëzit me autizëm përjetojnë vështirësi në tri mënyra kryesore. Këto njihen si treshi dobësive. Bashkëveprimi shoqëror. Fëmijët autik janë të vështirë në marrëdhëniet shoqërore. Për shembull, duken të ftohtë dhe indiferent me njerëzit e tjerë. Komunikimi shoqëror. Kanë vështirësi në komunikim verbal dhe jo verbal, për shembull, nuk i kuptojnë plotësisht kuptimin e gjesteve të zakonshme, shprehjeve të fytyrës apo tingullit të zërit. Imagjinatën. Kanë vështirësi në zhvillimin interpersonal të lojrave dhe imagjinatës, për shembull, aktivitetet kufizuara imagjinative, mundësisht të kopjuara në mënyrë të shtangur dhe përsëritse. Shpesh si karakteristikë janë dhe sjelljet e përsëritura dhe kundështime nëse gjërat e përditshme ndryshohen. Në një intervist për Rreze Dielli, pediatra Lira Gjika, e cila për një kohë të gjatë është kujdesur për këta fëmi në kopshtin e saj, thotë se fëmijët autik duhet të kenë një kujdes të veçantë nga njerëzit e shtëpisë, por edhe nga ata që e rrethojnë. Por që duhet të dinë ata që kujdesen për këta fëmi, të cilët nuk janë profesionistë në kujdesin e fëmijëve autik? Sot do diskutojmë për fëmijët autik, është një temë që nuk është e lehtë për të diskutuar. Është çështje dite. Do të thonë, ne nuk kemi statistika vendi, por nga statistikat e të huajve, thuhet që 1 në 5 fëmijë është autik. Pra, është shumë e shpesht. Në vitet 90 thuhet 1 në 100 e sa fëmijë, ndërsa tashti në bazë viteve 2000 është 1 në 5 fëmijë, 1 në 4 fëmijë. Pra, haset shumë shpesh. Ka shumë teori, pse shkaktohet, pse i din më mirë specialistët, por ne, specialistët e tjerë, që nuk jemi specifik për këta, po që merremi me fëmijët, duhet të din të punojmë, ta njohim dhe të punojmë. Natyrisht në bazë të këshillave që japin specialistët e mirëfillt. Me autik, ka një gjithë përbashkët me gjithë fëmijët e tjerë. Do njësoj punë, do shumë punë, si çdo dhe fëmija që nuk ka probleme. Fëmija autik, me fëmijën autik duhet merremi seriozisht si që merremi dhe me fëmijët e tjerë. Me fëmijën duhet të merremi seriozisht, me shumë përgjegjësi, po kështu dhe me fëmijën autik. Kërkon shumë punë, një punë më të specializuar, ose më të organizuar, më specifike për ata, por që është shumë e mirë edhe për fëmijët që nuk kanë këtë problem. Unë nuk jam specialiste për fëmijët autik, por në kopshtin tim, unë gjithmonë kam 1 ose 2 fëmijë autik, sepse është llogaritur që në 10 fëmijë, 1 duhet të jetë autik, në një mjedis, pra, të themi, normal, nuk është e drejtë të quhet, sepse dhe ata janë normal, janë shumë normal, janë shumë inteligent, janë shumë të mirë, janë shumë të ndjeshëm, pavarësisht që ne nuk dim t'i ndihmojmë. Dhe problemi nuk është e ta, është e ne. Ne që nuk dim, ose ne që përtojmë, ose ne që paragjykojmë. Në studimet është bërë, sepse ato kërkojnë një punë vërtet të kujdesme, ata kërkojnë 1 të rritur në dispozicion. Atëherë, kur kanë 10 fëmijë që punojnë vetë, edukatori do merret me fëmijën autik, do t'i ripran, deri dhe fizikisht duhet t'i mbash, duhet t'i nxitësh, fillimisht që punojnë me dorën dhe dal nga dal, pastaj me fjalët e me ushtrimet e tjera. Unë mendoj që duhet punuar, domethënë ne kështu fillojmë. Praktika që un kam me fëmijët autik punohet shumë me dorën. Unë nisem nga një fakt historik. Njeriu përpara se të flasi, hapi dorën, vuri dorën në punë dhe dal nga dal, pastaj dora e nxiti
si thua, nuk e di çfarë bëri në tru, që fjala është mbas dorës. Mbas i filloj të punoj, njeriu filloj dhe të flasë. Prandaj, duke u nisur nga ky fakt historik, unë kam ndërtuar këtë punë natyrisht edhe në bashkëpunim me specialistët e mirëfillt. Një gjë që donja të dija, problemin nuk e kanë familjarët, por e ka fëmia. Familjarët do ishte shumë mirë të mos paragjykonin, mos thoshin, ta pranonin sa më shpejt që t'jetë mundur, ta kapnin sa më shpejt problemin, që të fitohet, sepse të fitohet kohë. Sepse si për çdo fëmijë dhe për fëmijën autik, koha 0-5 vjeç është koha e hartë ku ndërtohen mekanizmat e gjuhës dhe të njerëzores. Në qoftë se këto vite ikin, siç ne po kështu djegim dhe fëmijët që nuk i kanë këto probleme, nuk i kanë këto kufizime, ne themi, ju mësojmë vjersha në vend që të ndërtojmë dialogun, ne nuk ju përdorim dorën, të lënë të ndërtojmë dialogun, të pyesim çfarë mendojnë ata, si e shohin ata, janë ata që e shohin, janë ata të parriturit, nuk kemi pse t'i diktojmë, ne i tregojmë modelin duke folur, duke i pyetur. E njëjta gjë bëhet dhe me fëmijë. Do më duke parë, duke nëzitur atë të vizatoj, duke mësuar këtë gjënë, si që amësojmë dhe ngjyrat, duke i treguar modelet me gjërat të thjeshta që shkojnë. Naturisht ato kërkojnë disa skema më të sakta. Gjë që ato ndërtohen me njohjen e fëmijës dhe me programet, për fat jam përkthyer dy libra shumë të mirë, një për fëmijë autik në klasën time dhe një tjetër fëmija autik për prindrit. Janë libra shumë të mirë, nga autor shumë të mirë, shumë serioz, që tregojnë një eksperiencë botërore, flasin për eksperiencën amerikane, se si e kanë ndërtuar, si e kanë dalë. Dhe në këto dy libra ka një gjë që është shumë interesante, se si prindët e fëmijëve autik janë bërë bashkë dhe detyruan shtetin dhe specialistët të merren seriozisht me problemin e fëmijëve të tyre, me problemin e fëmijëve të tyre. Dhe gati-gati kjo është bërë tashmë një strukturë shumë e fuqishme që verifikohen struktura shkencore, pra shkencëtarët në një anë dhe prindërt në një anë, të dhënat që mbledhin i ndajnë dhe verifikojnë. Fëmijët autik kanë një problem të madh me të ndjerin, me sferën emocionale dhe sidomos me socializimin. Kanë vështirësi në të, një pjesë e mirë e tyre kanë një problem të madh me të folurin, sepse duke qenë të izoluar nuk arrin të përdorin, të ushtrojnë të folurën, pra duhet një punë shumë e madhe me të folurën. Për fat tani kanë filluar të kemi të ushtrohet profesioni logopedis, ajo që mungon ende te ne dhe që them që është do ishte një element kyç në këto, është këto lingvistët, që merren me gjuhën, po jo me gjuhën si shkencë, por shkencë është dhe kjo, po shkencë e njerëzit. Jo më e të shkruarit e transmetuarit, jo mbasi se si ndërtohet fjala, domethënë se si arrin të ndërtohet fjala. Sa, dhe ku ndërtohet fjala, sa e kjo fjalë është përdorur me kuptimin e duhur apo fëmia e kupton. Se ka raste që fëmia autik i mëson fjalët, por nuk ju di kuptimin. Mund të ta përsërisi fjalën, por nuk e di çfarë thotë. Dhe ky është një lloj specialisti që ende mungon, të paktën unë nuk e di, mbas e kam dhe gabim, por nuk e do ta kisha marrë vesh, se unë jam shumë e interesuar vetë për gjuhën, më duket është shumë e rëndësishme. Do të thonë në mirëritjen e fëmijëve gjua është një vend shumë të rëndësishëm. Një fëmijë autik nuk mund të ndiqet nga një specialist i vetëm, duhen disa specialist, pra, siç është psikologu, psiqiatri, pediatri, psikomotricieni, logopedisti, duhet me ekip që të kapet sa më shpejt. Të kapet, për shumë, ka shumë rëndësi të diagnostikohet sa më shpejt. Ka mundësi që në vitin e parë ka vështirësi, po jo, specialistët e mirë i kapin disa elementë, din. Lira, po përsa i përket konkretisht në një familje që është një fëmijë autik, si duhet të sillen prindrit, gjyshrit, gjyshet? E para duhet të hequr gjëma.
ku lind një fëmijë, domethënë kur konstatojnë një fëmijë autik, krijohet një gjërm në shtëpi. Njerëzit bëhen keq, ka prindër që kanë turpa, tregojnë ose kanë frikë, kanë turpa apo frikë, nuk e di, janë një sër gjërash. Ekziston një lloj tabuja. Domethënë nuk e duan, e mçefin, zinë si ta mçefin dhe ajo që është më e madhja, konstatimi një fëmijë me probleme, gjëja e parë që ndodh është kriza midis çiftit. Ka çifte deri ndahen. Është problem gjithandej, nuk është vetëm në Shqipëri, është në tërë botën. Domethënë, gjëja e parë që ndodh është kriza midis çiftit. Pse na ndodhi, fillon nëna bëhet keq, gjithë duam të gjejmë faj, sepse ne jemi shoqëri që duam të gjejmë kush është fajtori, këtu nuk ka faj. Në kombinimet gjenetike, nuk është ai kombinimi gjenetik që dim ne familjare, ka nga burri, ka nga gruaja, se kështu ka pasi daj, se kështu ka pasi gjaj, apo një vlla, apo një motër, nuk ka të bëjë me këtë lloj kombinimi gjenetik. Kombinimi gjenetik, çdo individ është një kombinim gjenetik autentik më vete. Nuk përsëritet më. Natyra nuk përsërit. Rallë, ku ndodh një përsëritje e tillë, është kështu, është natyrisht sensacion dhe ajo ka, këto që dinë ti studiojnë, ka vlerën e vetë dhe ka arsyen e vetë. Por në përgjithësi, konkretisht, natyra nuk përsërit. Pra, nuk duhet të nisemi, natyrisht ka disa smundje që trashgohen, por jo autizme. Autizmi ka të bëjë me genin, me cilësin e qelizës nervore, flitet për qelizat pasqyrë, që janë qelizat që janë të gjitha gjallesat, që mësojnë, ndimojnë specien e re, atë gjallesën e re të mësoj sjelljet e species ku bën pjesë, të mësoj ato sjellje. Dhe këto bëhen falë qelizave pasqyrë, është një teori, por nuk është e plotë dhe kjo. Me që duhet jetë komunikimi e prindërve? Si duhet jetë? Duhet ta pranojnë si fëmijën e tyre, duhet pranojnë që është fëmija e tyre, që brënda ti është kodi i njerëzores dhe është detyre tyre dhe e të gjithë të rriturve të tjerë të ndimojnë këtë fëmi të bëhet një rritur zoti vetës. Sot ka shumë specialist, do më thonë shumë eksperienca jashtë tregojnë që me punë ja dalin, që ato jetojnë deri vetëm. Për shembull, nuk e di, është një film që tregon për një vajzë autike që e jema luftoi shumë, ndihmoi, ajo u rrit dhe është një nga u bë veterinere se i donte shumë lopët, pati një kështu me lopën dhe ajo duke arriti, domethënë të njohë lopët dhe ajo ndërtoi modelin e fermës dhe 70% e fermave në Amerikë janë bërë mbas modelit të saj. Dhe ajo është autike, ka kufizimet e veta, po çdo njeri ka kufizimet e veta. Mund mos i ndjej mirë shumë gjëra, po sa ku e di unë çfarë ndjen ti? Unë di që ti duhet ndjesh dhe ti, si unë, por se si e ndjen ti këtë është një çështje personale. Pra, po të ymë gjërave të tërë kemi ato specifika tona dhe tjetri merë me mëmë, po nuk i di. Tu nuk kam një fëmi, nuk kam një eksperiencë të tilë me fëmi autik të mitë, por në kopësht po, kam patur. Dhe them që është një eksperiencë që tje po aqë knajtësi dhe merë po aqë shumë dashuri dhe merë po aqë shumë mirë njohësje, sa që merë nga çdo fëmi tjetër që ti e ndimon të rritet. Ma dje, këta fëmi të i transmiton dhe ne kemi një djalë që tash është në shkollë, Dario, dhe na ka nderuar, sepse dhe ka është dhe mirë me mësime, është shumë i mirë me mësime, po dhe, dhe fëmi të tjerë dhe një tjetër, prapë që e kemi në shkollë Miguelin, dhe ai prapë mirë është me mësime, kanë specifikat e tyre, po kur vinë dhe të thonë faleminderit, dhe kanë një lojë, kështu lloj ndjeshmërie, nuk të një interpretim tjetër që përdorin më shumë shenja ose më shumë mimik që të artikulojnë ose qeshjen, me gjithë që me zi qeshin, po të shef që të qeshin të për ata shumë të bëjnë të veprime dhe naturisht që kjo është më shumë se, këdi unë, se sa shumë fjalë që mund të na thonë të tjerë, të faleminderit. Fëmija sa autik duhet pa tjetër, gjën e parë duhet t'ja mësosh, duhet t'i tregosh që ai është autik.
Në fillim ata shqetësohen shumë, çajin nuk e pranojnë. E din që nuk është një gjë e mirë. Por ti dal nga dali tregon që ky është ai. Dhe duhet ta pranoj veten dhe ta doj shumë, ashtu siç e do mami dhe babi. Dhe natyrisht familja është suporti kryesor. Dhe të gjithë njerëzit e tjerë janë të zgjedhur nga familja dhe në qoftë se dhe ato njerëz mbështesin njëri tjetrin, pra këta qoftë në kopës, qoftë në shkollë, janë në të njëjtën linjë që ta ndihmojnë këtë fëmijë autik të rritet dhe të bëhet zot i vetes, ai fëmijë, domethënë, vetëm do ndihet mirë dhe do jetë mirënjohës, dhe do pranoj veten e tij me shumë lehtësi. Sepse është shumë e vështirë kur prindrit nuk e pranojnë që fëmija, ose nuk e artikulojnë që fëmija është autik, ose fëmijët e mëshefin, atëherë krijohet një konfuzion akoma më i madh. Pra, nuk është vetëm problemi që ka, kufizimi që ka, por është edhe barra e prindërve. Sa herë që prindrit mund të kenë një problem, ne kuptonim, shpeshherë merrnim vesh, sepse i shifnim keq ta fëmijë dhe kur kishim mundësi dhe komunikonim me prindit çfarë ka ndodhur, po ka ndodhur se unë thash kështu, domethënë ata fëmijë ndjejnë njësoj si fëmijët e tjerë shqetësimet apo pranimet apo mos pranimet e prindërve të tyre, njësoj si çdo fëmijë tjetër. Dhe kjo kërkon një, prandaj kërkon shumë kujdes dhe kërkon shumë punë dhe kërkon shumë vetëdije. Për fat të keq ne këtë fjalë nuk e përdorim, e dim, që pa nuk e përdorim, e themi të dim. Nuk ka të bëjmë të diturin, ka të bëjmë vetdijen. Vetdija është ajo që ndihmon njeriu. Dhe tek ta fëmi sa më i vetdishëm tjetë prindi, që fëmija i ti e ka këtë dhe e ka potencialin e ti brënda, aq më e let do jetë për fëmijën e tyre. Aq më e let do jetë për këtë fëmi të rritet dhe të bëhet një zoti betes ti. Që të mos jetë kur të rritet të jetë nën kujdestarinë e dikujt tjetër, pra të jetë një invalid. Këta fëmijë mund të mos, kur të rriten, mund të mos bëhen invalid. Unë kam parë plot fëmijë që nuk kanë qënë me asnjë problem, për kundrazi, kam patur dhe goxha koeficient inteligence dhe janë invalid. Ose janë bërë problematik me sjelljen, janë bërë probleme me shëndetin mendor, kanë përfunduar në burgje, kanë përfunduar pa shkollëra, kanë përfunduar dhe kanë parë fëmijë autik, apo që janë bërë dikushi. Kështu flitet sot për Einsteinin, thuhet për Newtonin, thuhet për Messin, se është një lojtar që është edhe një forma autizmit. Pra, nuk është e vërtet që ka format autizmit që janë të rënda, por në qofë se punohet, fitohet shumë. Në qofë se kapen në kohën e duhur, në qofë se kapen në këtë 0-5 vjeqin, sa më shpejt të kapet, sa më shpejt të diagnostikohet, sa më shpejt prindit të kenë kurajon dhe të marin, të zgjidhin problemin, aq më ky fëmijë ka shumë shanse tjetë kur të rritet shumë i zoti. Në qofë se ne kujtojemi bas moshës 5 vjeq, do jetë shumë vështirë. Në më thonë kufizimi, si çdo njeri, në qoftë se, për shembull, un kam parë fëmijët që rriten në fshat dhe fëmijët që rriten në qytet. Fëmijët që rriten në fshat kanë më pak fjalor, fëmijët që rriten në qytet kanë më shumë fjalor, ose fëmijët që shohin televizor janë më të varfër në fjalor, janë më të varfër në të përshkruarin, sepse fjala mësohet nëpërmjet njerëzit, jo por nëpërmjet. Pra dhe këta fëmijë janë me aftësi të kufizuar. Fëmijë që rrinë me orë të tora dhe ju dalin problemet më vonë. Sa adoleshent kemi problematik që bëjnë krime, që bëjnë ose i hynë drogës, alkoholi. Qa të regon kjo? Një fëmijëri të keqe. Nuk kanë qënë as autik, as kanë patur probleme. Por, ata janë po kaq të kompromentuar në shëndetin e tyre mendor sa një fëmijë lindur me një kufizim të tillë. Lira, një fëmijë autik duhet të socializohet? Është rëndësishme? Duhet të rrinë në shoqëri dhe duhet të rrinë me, sepse ka shumë rëndësi modelet që i ofrohen dhe kontakti dhe për më tepër fëmijët me këtë lloj kufizimi janë shumë të dobishëm edhe për fëmijët e tjerë që nuk e kanë, sepse shmangin paragjykimin, mësojnë, influencojnë në tolerancën, bën një nxitje për të mësuar më mirë. Dhe ne këtë i thonim kur kishim, shiko, po e bën
Dario, shi sa mirë e bën. Po ti, që s'ke asnjë. Dario, sa të vështirë ka dhe e bën. Ti çketi që nuk ja del. Pra, është një model shumë pozitiv. Është një gjërat janë si të duash. Do ti ti trajtosh nga ana e mirë, janë të mira. Do ti shofësh si barr, janë të këqija. Unë mendoj që prindrit, në qoftë se shohin një fëmijë autik si barr, është barë e madhe. Në qofë se e shojnë që barën e ke ky, ndërsa mua ma dha knajsin, unë u bëra prind i këti fëmije. Po unë duhet si çdo prind që fëmija e bën prind, atëre prindi ka detyrë ta bëj të rritur, ta ndimoj të rritet, ta bëj detyrën. Po i pam gjërat si përgjegjësi, si vedije, me vedije, me vullnet, atëre gjërat janë të thjeshta. A, po i pam, që më gjeti mua me këtë loj qaraman lëku që ka të bëj, kemi ne në këtë mënyrën tonë të trajtuarit, të fëmive, atëre ajo është në bare madhe një problemi madhe, sepse këta prindër nuk duan të pranojnë realitetin, dhe mos pranojnë realitetin është një problemi madhe, e ka problemin prindin, nuk e ka problemin më fëmija. Është fëmija që ka rënë në duar të njerëzve problematik. Do thuash është jam e hidhur, mundet jam e hidhur, por e kam thënë dhe herë tjetër, unë isem nga logjik mjekësore. Mjeku përdor ilaçe të hidhura për të ndihmuar pacientin të shërohet. Dhe mendoj që duhet, ca njerëz duhet të kenë kurajon, t'i thonë ca fjalë, jo të bëhen heronjë këta prindër, jo të bëhen viktimë, se ku, po u bën heronjë janë dhe viktima. Jam kundra heronjëve, jam kundra viktimave, dhe me thënë, kur je gjallë, është fati madhë. Njerë të jepet, ajo duhet jetuar me më të mirën e mundshme. Është një filozof kinez i shekullit 7 para Krishtit dhe thotë, ndiz një dritë sa qajsh nga errësira. Dhe kur shef një ditë që ky fëmijë u bë, u rrit, u bë një djalë i Zotit apo një vajzë zonja, edhe pse kishte probleme, nuk bë inxhinier, nuk bë piktor, nuk bë. Atëherë a nuk shumë e bukur? Çfarë do një prind më shumë? Kush është ai fëmijë që është i lehtë për të rritur? Nuk ka. Ato që thonë, fëmija rritet vetë, gënjejnë. Fëmija është përgjegjësi. Fëmija është dhe dije që ti të bësh detyrën si rritur, je modeli. Ne jemi në këtë konfuzion ku jemi, pikërisht se të rriturit, ne të rriturit jemi konfuz, ne të rriturit jemi lodhemi, ne të rriturit pysim që me mëgjes, u lodhe sa jemi zgjuar, duhet qkoj me vrull në punë, themi, me mëgjes, a u lodhe, duhet ne qërë ca fjallë. Duhet fillojmë të zgjedhim fjallët që të përdorim, marim përgjegjësi dhe ti bëjmë mirë detyrat, si para vetes, ashtu dhe para fëmijëve tanë. Dhe fëmijët autikt mos i shofim si një mallkim, por si një fat i madh. Për fat të keq ata e kanë të vështirë, për ne janë një fat i madh se na ndihmojnë. E kupton të nxjerrësh më të mirën, të mendosh, të gjesh, ta vësh mendjen në punë. Për moshat tona, është një ndihmë, njerëzit mund të qeshin, por një fëmijë të jesh pranë një fëmijë autik dhe të vësh mendjen në punë është i shpallës luft Alzheimerit. Ti thua se Alzheimer prit se kam punë. Unë kështu e shoh se mosha ime, kur jem në këtë moshën time, përballesh me këtë tjetër, me tjetër gjë. Dhe pikërisht duke u marrë me këto gjëra, shmang këtë gjë, i shtym, i jep kohë vetes dhe qelizave trunore që të jenë në punë, të jenë të freskëta. Të falenderoj për gjithë bisedën. Faleminderit dhe juve. Miq të Rreze Diellit, ishim me pediatren Lira Gjika, me të cilën diskutuam për fëmijët autik në mënyrën se si duhet të sillen prindrit apo njerëzit e afërt me ata.